من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. Vëllezër të nderuar, me lejoni t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madhnuar në këtë ditë bekume, ditë veçume, ditë e dalluar prej ditëve të tjera të javës, e cila është dita gjuma, edhe pse të gjitha ditë jenë ditë Zotit, por Zoti ja ka dhënë të drejtën vetvetes tij që me dallu ditën, cilën don ditë prej ditëve të javës, cilën don muaj prej muajve të vitit, cilën do natë prej netëve të vitit, është e drejtë ekskluzive e Allahut për ta veçuar dhe për ta dallu. Prandaj jemi shumë të kënaqur që i madhi Zot këtë ditë kaq të madhe, kaq me vlerë na ka dhuru neve ummetit Muhammed alayhi salatu selamit, për të cilën ja vlen me e respektu këtë ditë. Prandaj ardhja juaj në xhami në këtë formë, këtë mënyrë është një ardhje e bekume, është një prezantim i veçantë. Prandaj ju uroj një mirëse ardhje të jetë veçantë, sepse të gjithë ne, edhe unë që e kam këtë drejtë me fol para jush, edhe ju që më përcjellni me vëmendje në këtë minutë edhe në këto qaste, besa edhe keni obligim, sidomos në hutbe që lidhet ngusht namazi i gjumas, ose ma mirë me thonë farzi i gjumas, me ndëgjimin e hutbes. E nëse dojmë në më na u bo kabul farzi i gjumas, atër duhet me ndëgju hutben me vëmendje, sepse në namaz nuk ban me fol, edhe në xhami nuk ban me fol, po duhet me ndëgju me vëmendje, me nal telefonat, edhe me përcjell me vëmendje, sepse përveç se është kulturë me ndëgju të tjetrin kur bisedon, e sidomos kur ti tregon fjalët e Allahut dhe porositë e pejgamberit alayhi salatu selam, por në veçanti të dashurit e mi, është rregull islam që kur vjen njëri në xhami, të gjitha obligimet jashtë xhamis me i lënë për jashtë xhamis, kurse obligimin e vetëm është me arrit kënaqësinë e Allahut në xhami për me e kry këtë obligim ashtu qysh na ka kërku Allahu dhul xhelal. Për shkak se Zoti i Madh e ka ditë se shpirti dhe mendja dhe zemra e insanit varfënohet. Prandaj njeriu këtu vjen me plotësu zbraztësinë që na e kanë kriju jashtë xhamia. Kuptim obligimet e shtëpisë, obligimet e çarshis, obligimet e punës, obligimet ndaj shoqënisë, e këtu e kena obligimin ekskluzivisht për Allahun, me kënaq shpirtin dhe zemrën tonë me ibadet. Ibadeti është arma e besimtarit, është adhurimi jonë që ja bojna Zotit tonë, e sidomos këtë muaj i cili është quhet muaji Shaban, i cili është para muajit Ramazan, i cili është para muajit Ramazan, edhe ne përgatitemi me iman, përgatitemi me vepra, madje ka prej besimtarëve të hershëm, të cilët kanë dhënë edhe sadak që Allahu më ndihmu me nxinu në Ramazan. Kanë dhënë sadak në këtë muaj Shaban, a keni parasysh? Për minimu Allahu me nxinu në Ramazan. Kanë dhonë vllazë njerëzit sadak në Shaban, për me ndihmu Allahu dhul xhelal me dhonë sadak në Ramazan. Kanë dhonë njerëzit sadak në Shaban, për me u lehtësu antarëve të familjes me nxinu muajin e Ramazanit. Sepse dikush mundet me thonë, une po du me nxinu, ti nuk mundesh me nxinu, pa të dashur Zoti ti me nxinu. Ti nuk mundesh me ardhë në xhami pa të dashur Zoti me të prunë në xhami. Ti nuk mundesh me bën mirë pa ta mundsu Allahu me bë mirë. Për këtë arsye Allahu e ka lënë që njeriu i cili interesohet me bë mirë nuk e lën Zoti pa i ndihmu me bë mirë. Mirë mundet me bë jo veç ai që ka parë,
Se këtu është një keq kuptim I madh, shpesh herë thoj njerëzit, kur flet Hoxha me dhon sadak, shumica absolute njerëzve menojnë ai që ka parë e jep. E ai që s'ka parë çka më bë? Ai që s'ka parë, ai që si ka kushtet, edhe ai mund me dhon sadak. Qysh me dhon sadak? Të përmend emrin e Zotit. Kur thuti Allahu Akbar o sadak. Kur thuti Elhamdulillah o sadak. Kur thua Astaghfirullah o sadak. Kur shesh te shtëpia quhesh një nanës e babs o sadak. O sadak vllai dashtun me prit musafir. O sadak me shku te dikush musafir. O sadak me thon fjalën e mirë. Në kallëzohet në hadith I dashuri Allahut Muhammed a.s. I ka mobilizu popullin me dal në luft për Allahun. Ka ndodhur në Medinë, është rreziku, është cenu shteti I pejgamberit a.s. Edhe ju ka thonë I dërguari Allahut nesër I madh I vogël, duhet me dal me mbrojt të drejtën e vatanit tonë, të drejtën e fjalës Allahut. Edhe në mobilizu, për para nuk kanë ekzistu ushtrit, është dasht njerëz me qka kanë mu mobilizu dhe me I dal në thirrje Muhammedit a.s. Një njeri të notën po qanë, edhe po thot vetë me veti një sahabi pejgamberit a.s. ku myti kjo varfni, ky hall I madh, as mu ka mundësi më janë gjitë dorën pejgamberit a.s. me armatim, shpate, shigjete, armë të asojkue, po as nuk po kam shnet me dal dhe mu bo shtari Muhammed a.s. Edhe kaj dikur u mënu, po thot, o Allah, pi që ndurt, o Allah, po du me inimu Muhammedit a.s. për nesër, me një sadak që unë du me dhonë. Cila është aja sadak që du me dhonë aj? Aj s'po ka mundësi kur fare, aj është vetë në zërë me pranu sadakën. Le me dhonë, aj s'po ka. Thët, në ka njerë që më kanë bo zullum, a ma kanë prejkë megjen. Ka njerë që më kanë fy, e më kanë sha, e më kanë nënshmu, e më kanë nënvlerësu, unë e bona njetë sonë të krejt, ata që më kanë hak, e hile, e hide, po du me a falë. Po du me a falë për Allahun Gjelle Gjelaluhu. E që të falën e për Allahun Dhul Gjelal, që për e bëj, po du me dhonë sadak fitërës Muhammedit a.s. Kur u të bun e falen sabahun, pe presin Muhammedin a.s. ju pri ushtris, u vanu pejgamberi a.s. U vanu, lindi djeli, hajde po nisëm, u ndryshu plani. Kur u ndryshu plani, pejgamberi a.s. para dite pi të bën krejt besimtarë, ata që munën, ata që nuk munën, ton gjami më ardhë. Edhe u të bun holko, burra, gra, krejt, pleq, tri, të fuqishëm, të dëp, ton, erdhën gjami. Tha, Allahu tha prej 7 polqijeve, tha, më ka qu selam, në mesin tën është një njeri, cilin Allahu ja ka pranu sadakën. E du me dit kush është aji. Allahu po më kallëzën, a nuk po më ka kallëzu kush është. Po më kallëzën për tematik, nuk po më kallëzën për emër. Tash kjo është kurreshtja pejgamberit a.s. Edhe kur e din ti që dikush e ka bo një vepër të madhe, si insan, ki qef me dit kush është. Të pak të mi a bo një merhabo. Atër vlozën, 3 herë thamë pejgamberi a.s. Të 4-ën herë, u qu ky personi I cili edhe ish I smut, edhe ish I varfën, tha, ja Rasul Allah, tha, unë e tha, kom bon jet, krejt kush më ko hak e hile, e hide, e bele, po du me I mshel, hatri I Allahut, ty Allahu me ta qel udhën e fitores, ty Allahu me të dhonë mundësi me ecë për para. Wallahi tha, janë si po kon pejgamberi alayhis salam. Wallahi l'azim tha, Allahu Gjelle Gjelaluhu të ka shkru në mesin atyne që japin zeqat, edhe japin sadak. A ky I shkreti nuk ka. Ky ka nevoj me pranu sadakën e zeqatin, po pas ka mundësi njeri me njet, vlazni, me njet me u regjistru në mesin atyne që
jep sadak edhe zeqat. Qysh? Thuj vetë me veti, me pas mundësi une, o Zot, me dhonë qysh po jep filoni, vallahi shakon si ai. Vallahi të Zoti i madh ki mu regjistru si kur ai që ka dhonë. Pa ju mungu ati tjetrit. Vallahi ka prej njerëzve të cilët vllazën të dashur nuk kanë mundësi me bo gjuna, e nuk kanë mundësi me bo krime me kate e gjunahe. Mirë po ju lakmojnë gjunaqarve, ju lakmojnë zinaqarve, ju lakmojnë njerëzve të ligë, edhe thojnë, a kisha mujtë edhe në me bo se aj, me bo zi, e me bo keq, leta din aj i cili se ka bo, përveç se ati i ka lakmu, të Allahu gjunohin për gjys të kanë. Të Allahu gjunohin e kanë për gjys. Për këtë arsye, me pos kujdes vllazën, sepse e ke po mendja, në një telefonat. Mendja vllazën, është sikur se reja. Flytërën, e ke po, që të re, flytërojnë. A plët shi kanë me veti, se kanë lejën e Zotit të me zbrisët a shi. A shi kanë plët me veti. Për du të përvakime 1000 kilometra me shëtit, e ku ti ka thonë Zotit, që aja pike ujtë ku me zbritë në tëkë. Që ashtu është mendja vllazni. 1000 kilometra shëtitet. Mirë po, zemra është e cila e dirigjon mendjen. Kur ti thot zemra stop, mendja komunal. Komunal e tash. Për këtë arsye feja jonë islame, imonin, ne ka mësu që zemra ndikohet prej imonit. E na kena nevoj imonin me shtu vllazni, që me mësu zemrën, e zemra me adhon komandën mendjes. Kështu Zoti e ka lënë ligj. A ka mundësi njeriu me arrit kënaqësinë e Allahut? Po ka mundësi. Prandaj Zoti i Madh xhelle xhelaluhu me pas dasht. Shumë është interesant, në surën Hud është një kaptin Kur'an, ja ka vënu Allahu emrin asoj kaptine, e ka quajt kaptina Hud. Hazreti Hudit. Hazreti Hudi ka qenë një pejgamberi Allahut. Populli i tij e ka refuzu. Populli i tij vllazni e ka luftu. Populli i tij e ka nënçmu, e ka nënvlerësu. Po në qitë sure, qitë kaptin në Kur'anit, Allahu te baraka u ta'ala i ka përmen 5 popuj cilët Allahu i ka dënu. E ka përmen popullin e Nuhit, e ka përmen popullin e Salihit, e ka përmen popullin e Shuaibit, e ka përmen popullin e Hudit. 5 popuj i ka përmen. Qysh i ka dënu Allahu? Dikonin me ere, dikonin me gure, dikonin të ka shafit. Për secilin popull që Allahu i ka përmen në surën Hud, e i ka zhduk Allahu pi faqës dhejut, papa i ka zhduk. Fund ka thonë Allahu, Zoti yt o Muhammed nuk i kish katru ata pse ata s'kan besu. Subhanallah. Çfarë rahmet gjije Allahu. Po pse Allah? Po pse ata u qun edhe të dashurin tim ma luftun. Besimtarët mi përzun, mi vrajten e mi prejten, ibadetin e tyne, rrugtimin e tyne, drejt kënaqësive të mia e pengun, e këtone nuk e boje. Këto nuk e bojën. Ti a beson a nuk beson? E ka kriju Zoti xhenetin, xhehenemin. Për çfarë është? Ju me zveti keni me qu mirë. Unë e besoj, ai nuk beson. Unë e besoj Allahun, ai beson gurit. Le të rëngjët ditën me gur. Gjithë ditën me gur, le të flenë gur. Apëtan, ai beson kryqit, ai beson gurit, ai beson, ai ka me dhonë llogaritë e Zotit. S'ka me dhonë llogaritë one. Unë aj munum me që mirë. Unë aj munum mos mi bo zullum një tjetëri. Munum. Mirë po me bo vakitash. Pse aj është maj furt se une. Qashtu Zoti i ka kurdis. Edhe mu që mu më pengu, pasha Zotin, leta din se këtu e ka për bolë Zotin. Këtu ka pun me Zotin. Zoti pret. Po edhe tjetërin onë, mu që tash une kam fuqin, pushtetin. Edhe mos më konë rahmet gji, edhe me shpot, po du tonë me ishti me menu qësh me nejune. Ose po du me ishti tonë me besu qësh besejune. Pasha Zotin, pëse unë jam në rrugën e Zotit, edhe mu drë Zotin vret. Se Allah nuk e dënë zullumin.
Allahu e dën drejtsin. Prandaj, ata vllazit tën në Shqipni e ka një fjalë, pi tyne e kumni. I drejti, nga në me vëmendje, shumë ka pëlqy. Thot, i drejti zhytet, por nuk mytet. I drejti zhytet, shumë me drejt, por nuk mytet. Mundet edhe drejti me gabu. Mundet edhe drejti mos me ja qëllu. Mundet edhe drejti mu gut. Mundet edhe drejti me gabu, me katu. Por, a mundet me përfundu? Ja. Allahu Gjelle Gjelaluhu e mbrun edhe e qetë në selamet. Allahu e dënë drejtsin. Për këtë arsye Allahu Gjelle Gjelaluhu botën e ka kriju me drejtsi. Nuk dënë Zoti kërkujt mi bo zullom. Nuk dënë. Allahu te bareke u ta'ala ja u letësan. Erdhe një jahudi të pejgamberi a.s. edhe pe fyn. Baba, qëfar fymje pejgamberit a.s. edhe kujtë në Medine, tu kon pejgamberi a.s. udhëhec i shtetit islam, edhe kush një minoritet, po quhet pe fyn pejgamberin a.s. edhe bënë men, këto ngënë me vëmendje, edhe bënë men vllazni, le që pe fyn, po në prezencën e kujt pe fyn? Prezencën e Bubekrit edhe të Omerit. Po aj me pas, po ondër këtë pus kish gudzu. Po na foka e ti që kon pejgamberi që atu prezent. Se mos me pas kon prezent pejgamberi a.s. O ish po mish për tëp. Po shta zotin po. Po ke pejgamberi a.s. Ja nisi pejgamberi veç busqeshke. Edhe uli kokën o kon sa bërli pejgamberi a.s. Lëmë na muslimat far pejgamberi kena pos. Lëmë sahabët kanë e kanë po për zolli sallallahu aleyhi wasallam. Edhe aj fy dikur unaq edhe aj lëdhe dikur edhe zullum qori lëdhe dikur edhe nële që qa ka bon tha e kryve bre a u bon a u qfryve u qfryva u lëdhe mo tash fy dikur lëdhe njëre trak nëlet a e kryve e qëtu është fuqia imanit me mujt na me bo sobe kur na fyn dikush na veç me prit. A, qëtu, e shejtoni qëtu e ko fitërën më të modhe kundrejt njeriut, pse nuk e len me bo sabër. Po prit për bo sabër pak. Shumica e krimeve në tëk që ndodhin, pse nuk presin veç 10 sekunda. Përmene emnin e Zotit 70 sekunda, ose 70 minuta. Përmene emnin Allah, thuj la ilaha illallah, bërë shahadet, thuj subhanallah, pasha Zotin, kanë mu zhidh problemet krejt. Por Omeri nuk mujti me bo sabër. Ja, nuk mujti, i plasi barko. Mare i paftyr, mare tha, mare ti tha, ku gjama tha ti mu ma vërsul pejgamberin pranin teme. Atër pejgamberi alisam, kure po që Omeri s'ka lej situata, s'ka lej durimi, atër e kopi. Ka dal, tha Omer, që tash? A ti nuk i dhejke ka dal, Omerit i dhejke ka dal. Shumë interesant. Armikut hosmi ti nuk i thejke ndal, a shokët vërti thejke ndal. Qërë njeri me qëmë. Për para, ju e dini ma mirë ju, ma të vjetër qenje. Qësh kanë shpetu me metoda pedagogike, me metoda shumë filozofike të menqura, plesht prej belave. Qësh, i ka thonë gjali mirë këke para shpis tone, se vëlla më konë para shpis teme në ryshi shumë konë. Kërë konë shpit vetë, ka thonë një para shpis teme nuk ka burni, unë e ta shty me cilë trimni këtu. A i tjetëri u që ka thonë këke ma i vjetër. Këj tjetëri ka thonë këke ma i ri. Edhe që shtu kanë shpëtu pe i problemeve. Pejgamberi alisëram shokën e vetë penal. Pse? Se e ka di që Omerin mundet me nal, se kur të thot pejgamberi alisëram nal, a i nalet. Ato të të e ka ditë pejgamberi alayhi salatu wasallam se ato s'munësh me nal. Atër problemi ka qenë, i ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam, Omerit, tash ju ka drejtu Omerit. A i veç po ngën, e hasmi i tyne veç po ngën, e jahudia veç po ngën. I ka thonë Omerit, Omero, radiallahu ta'ala anhu, ka thonë ma miru konë ti, me i thonë këti hasmi tën, ma ka dole silu, se nuk ka burni me ngrit zonin, edhe nëse je në pozit më të modhe se tjetëri. Edhe nëse ke në zonë gabimisht dikonin të gabu, unë shpesher vlozëve të mi polic, ju thamë që i du dhe i respektej dhe lutna për ta. Nëse ke në zonë gabimisht, ose në gabim, me qëllim e pa qëllim,
sjellë trajtimi duhet të konë nivel ngritur, a çashtu. Niveli më të lartë, sepse në trajtimi duhet të konë niveli më të lartë, sepse ti ki kulturë, jo una zot mundru pozita. Edhe të dashurit e mi, Omerit, pe i thët pejgamberi alayhis salam. Ti është dash këti me i thonë, ma ka dole, se nuk jetu full me çfardonjeri, jetu full me pejgamberin alayhis salam. A borçin që ta ka Muhamedi alayhis salam, se pejgamberi i paska posë borç këti jahudis. Thot, borçin që ta ka pejgamberi alayhis salam ty, nuk e lem pa ta kthy. Edhe ti mu më thonë mu, ja Resulallah, subhanallah, ja Resulallah, ktheja borçin. Ose afatizohu, ose kështu. Atër kur po mahnitet me këtë këshill të pejgamberit alayhis salam jahudia, tha a kështu tha feja juve ju mëson, a kështu tha ti o pejgamber i Zotit me këto mësime ke ardh, sepse me paskon dikun tjetër thot unë thot më ti ku kam kish fluturu. Thot më ti ku ken tam në sjetëll e kisha vënu. Më kon dikun tjetër. Po vllaznin të kaluan pa dhe sot. Po shkojnë vallahi Dhul Xhelal e ja u morrin pasunin. Edhe do të më thonë që do të më thonë ja i një lydh. Po do të më kesh me zër do të më kesh. Sa ato tha këtu nere e dini që kena hijek për shkijeve, inshallah kur se aja pa Allah hyqmin ndaj neve, ja Rabbi, po edhe na pa kena që pesh zëtë e poft hajri, ja Rabbi l'alemin, a leta din populli shqiptar, e sidomos pushtetar, kur quam i pesh, neve zëti na denon tani me shka. Kur quam i pesh na, zëti o drome na denu me shka. Mirë po vllazni, mos të bim punën deri që ato. Po le të kthehemi pak marë. Se kështu nuk shkon. Kosova po zbrozët çdo ditë, do na me met pa popull. E kur djesëm pa popull, as shteti s'na duhet mo. S'na duhet mo, as kena qysh mu gëzu për pavarësi, as nuk kena qysh me mbrojt kufi. Pa popull, a jetuat pa popull. A mo atë shteti pa popull. Me 10 shkolla janë mbyll. Me 10 qindra gjemate janë reduktu. Kjo si pasoj e mungesës së popullit. Nataliteti ka ra, nivelin 0, se kur ju thamë pse për vëlla, thot ta shpëdijet mungesa imanit, mungesa punës, mungesa frika, presioni shoqënor, pipën senet e veta, edhe njerëzit po pritoj me bo fëmi, po pritoj mu martu, po pritoj me bo fëmi, po kanë frikë prej të ardhmës tyne, po arrojnë se të ardhmën e tyne dhe tënën, e kove që Zotin dërë. A ti kove shumë falë. Qysh da ka dhonë Zotin riskun neve, se s'na e pa Allahu neve shpirtin, pa na e dhonë riskun. Mos e harrani këto. Nuk na jep Zoti Gjelle Gjelalu shpirtin, pa na e caktu riskun. Edhe atje në fund, nuk na e merë Allahu shpirtin, pa e përfundu riskun. Pa e hargju. Du të mu hargju risku, pastaj vjen procesi që duhet me dërzu shpirtin, inshallah me iman ja Rabbi, inshallah qysh e kemi pranu shpirtin me iman, Allahu lyp për neve me iman. Për këtë arsye populli me të drejt e thot të ne, inshallah me iman. Pse vllazni inshallah me iman? Se e pse na nuk thojna kur na lind një fëmi, na vjen këtë dynja, e na gëzon Allahu me fëmi, pse nuk thojna me iman? A kur del për kësaj dynjaje që ky fëmi po rritet, po bëhet plak, e po desin besa edhe 3, pa i po 50, hiq. Po du të me thonë me iman, sepse është mënyrë automatike se cili njeri e ka të mbjellën shpirt, saj që vjen këtë dynja vjen me iman. Pa, Allah e ka caktu. Edhe pe i prindve jo musliman. Hiq prind që në musliman, fëmija i ty në musliman. Hanë dënë, pa më varësisht që do që t'jenë ata, të krishteri, jahudi, ateista, budista, puqista, që do që t'jenë ata. A pëtanë fëmijët e ty në jenë musliman. Nuk e kom thonë une, ka thonë pejgamberi alayhis salam. Une du të me besu, une juve du të me u kalzu, edhe na duhet me pranu. E kene parasysh, nuk kena këtur shumë filozofi. Mirë po, realiteti dhe të vërtetën du të me pranu. Pa më varësisht, që sot trumbetohet, flitet shumë, diçka tjetër, mirë po caktimi Allahut është caktim. Neve na vynë me punu, Zoti prej neve kërkan mu konë ma bujar, ka mundësi Allahut të gjithve me na lecu,
Mirë po, vllazën, për këtë arsye Zoti ka pas provë jetën kësaj bote. Prandaj, edhe pushtetarët duhet shumë me menu që parën publike drejt me menaxhu, nuk kena nevojë na jena mush boll asfalta, boll mo, kena nevojë për fabrika. U çelen supermarketat. Po çka marrë burr gjithë kjo? Po çka me bomë vëlla me gjithë këta supermarketa? Na kena nevojë për fabrika, vëlla. Fabrika mos me lën fëmijët tonë me na dal jashtë. Këtu me punu. Pastaj kur se dikush më ka kritiku, pse ti nuk po I thu popullit mos dilni? Jo lloj thash goja mas veshit do më mdal. Boll jam të thon. Goja veç kur del më ka puç këtu. A ki parasysh? Mirë po edhe kushtet du të mja kriju popullit. Krijaja kushtet, hapja fabrikat. Pastaj nëse populli del, atëherë na e kemi provoku dënimin e Allahu xhelle xhelaluhu. A keni parasysh? Pejgamberi alayhi salatu selam gjithmonë ka sjell alternativë. Gjithmonë ka sjell alternativë. Për këtë arsye pastaj ja u ka ndalu. Domthon rruga ka qenë e rezervume. Pastaj ku ka thënë kësaj rruge nuk ban. Ja ti thuj kësaj rruge nuk ban. Kësaj rruge nuk ban. Kësaj nuk ban. Asoj nuk ban. Po na me fluturu smunën me vëlla. Po ti ka duhet. Kur ti thush kjo nuk ban, po ndjath ti ki 99 që bën. Në çmajt 99 që bën, vallahi alazim nuk ka njeri që s'ka me pranu. A keni parasysh? Këtu e ka përparsin feja islame. Ka thonë që kjo rrugë nuk ban, rakia nuk ban. Po ki 99 mori ki që ban. Thëju nuk ban. Po 99 tjera ti kum fol. A ki dhi, a ki copa, a ki dele, a ki bollica, a ki bulla. A ki mish, po që tu ka tek vesh në thëjë vëlla. Që ki? A ki parasysh? Po të të mirat Allah ti ka thonë. Zëtë e poftar ja Rabbi, e na pështoft Allahu, ati këf shumë fol. Po të më gjinë, si njerë, njoni dy, Allah ja fol 2 bineq, njo edhe Allahu dhul gjelal e gëzën me 2 bineq, edhe pi dashnis, edhe pi gëzimit madhë që Allah ja foli 2 bineq, njoni qëtë janë gjithë emnin Yasin, surën Yasin, kjetëri djallë janë gjithë emnin Jusuf, surën Jusuf. Rritën ato ëp, I bojnë 20 vjetë, që një vend tjetër janë 2 binoke. Edhe tash boba, ko qef mi martu bineq me binoke. Kur shkojnë atje me lyp, thot po, mëra, thot unë e pranej, boba aty në qikave, aty në binokeve, thot veç me një kësht. Masi, ky Jasini, cili o Jasini, tha që ky, cili o Jusufi, ky. Tha, ti Jasin, tha duhet me ditë surën Yasin, për mensh ta bëj për hajrë. E Janisa, I për I pështilën, në të porën dytën, unal. Ky I dyti tha ti, valloj tha, ej baba tha, Jusuf më kanë gjitë emnin, tha veç mu më throsit e shpia, kullu valla, tha. Throsit tha kullu valla. Pse në kullu valla s'ka bëjke, ki parasysh. I meqëm, kështë dhe populli jënë, ku të këqitë të cura Jusuf, thuj la kullu valla, se më kullu valla, ke po dhe imomi kur ka bën, ku këthehen? Në kullu valla këthehen, se në kullu valla s'ka bën kërkush. Allah e boftar ja Rabbel alamin. Edhe na, aman ju koftu, vallahi, Zoti I madh, Dhul Gjelal, shqiptari nuk e len me rote pusht. Pasha Zoti, qënë Zoti burra. E keni parasysh. Mirë po pak, edhe na pak, ja kena te pru. Le që ata kanë te pru, po edhe na kena te pru. Krejt jena të e te pru. Pak se luksi na ka ljudh pak. Valloj na ka ljudh, të ljudh luksi, të ljudh luksi. Pasha, Rabbul Alemini, që ka din me të bo luksi, e ki parasysh sytë së mundës me qelë. Kur? Pra ndaj, nalë pak. Nalë, këna që matë që ka të saktua Allahu, pak ma shumë e punu, pak ma shumë e dosht vatoni, se na ka gjaj, këna di dëvar kongë shmi I kënu këtë një herë, se gjaja që na jemi ma vatanli, por punët të una nuk po kalzojnë vlazni. Zote poftar, ja Rabbel Alemin. Në kullu hu Allah, mosini ma fel, se po ka bëni pastaj, kur për ju testën dikush, nuk po munim ja qëllu surën Yasin. Zote poftar, ja Rabbel Alemin. E kullu qawli hadha, astaghfirullah li, wa lakum, wa li sairi l-mu'minin, wa l-muslimin, innehu waliu dhalik wal qadiru alayh. Dje vllazni një koleg hoxh na ka dekë në xhami, në një prej xhamive në qytetin e PS, në një prej katuneve në Novosel, 40 vjeçar, inshallah Allahu e ka mëshiru. Në xhami e ka qu shpirti, I lumi ai, disa thonë që e ka myt rryma, disa thonë kështu si do që tjetë.
Allahu dhul gjelal e mshiroft, ja Rabbi. Familjes ja letësoft, gjematit edhe krejt besimtarve, Allahu dhul gjelal ja letësoft atje, e inshallah për gjenet innehu waliju dhalik wal qadiru alehi. Për na flet zonën, Zotit rujt, ja Rabbi, Artan. Zonën e por të Artan, e të dytin, është një djallë këtu që po lyp me thirë zonën, me bova ki, mos me aqillu, e me gabu, në fyt kome ta nol, Artan. Hajde Artan të lojnë atë porin e të tret, e për dytin teki, Artan. Hajde Allah i rujt, ja Rabbi.